e thiri këtë aktiv kombëtar të partisë sot për diskutuar rreth programit elektoral të saj dhe për të aprovuar listën e kandidatëve për deputet. Është natyrshme që të diskutojmë e të bisedojmë edhe për gjendjen aktuale politike në vend dhe për atë ekonomike dhe përgjithsisht për detyrat që kemi sot dhe për të ardhmen. Si paraqitet situata sot? Politikisht ajo është komplekse. Ekonomikisht është e rëndë, nga pikpamja e rendit publik është shqetësuese. Shqipëria po jeton një jetë politike intensive. Në skenë kanë dalë forca politike me synime, preokupacione dhe objektivat të tjera nga ato të partisë sonë. Këto forca janë akoma në fazën e organizimit, përsa i përket anës politike, ato akoma nuk kanë një program të përcaktuar qartë, përveç disa formulimeve globale, që kanë karakterin e parullave, po jo të formulimeve konkrete politike ose ideologike. Por, shpejt avon, ato do të organizohen dhe do të formulojnë qëllimet dhe objektivat e tyre. Deri tani është paraqitur dhe regjistruar vetëm një parti, që është emëruar Partia Demokratike. Situata e krijuar nuk mund të kaloj pa tensione, pa hutime dhe pa shqetësime. Populli ynë nuk është mësuar me një konkurrim të lirë të partive të ndryshme politike, në qoftë se përjashtojmë periudhën e luftës nacional-shërimtare. Por atëhera ajo luftë politike ishte e ndryshme, pse ishte e ndarë në dy fronte krejtësisht armiqësore. Nga njëra anë ishte fronti nacional-shërimtar dhe partia komuniste, dhe nga anë tjetër ishin partit ose grupet politike kolaboracioniste. Te ne, akoma mungojnë praktikat e një jete demokratike pluraliste, po kështu mungon edhe edukata, konceptet dhe etika për të jetuar këtë jetë demokratike. Pikrisht kjo situatë krijon atë tension, atë konfuzion, atë lloj shqetësimi për cilin fola më lartë. Por ky hutim dhe ky shqetësim kanë edhe një shkak tjetër. Ndryshimet që ndërmori partia jonë u bën shumë shpejt. Ato as antarët e partisë, as populli nuk i ka përtypur akoma. Ekziston gjithashtu një presion i jashtëm tepër i fortë. Qendrat propagandistike të huaja na tërheqin të luftojmë në terrene jo të njohura deri më sot, na detyrojnë të diskutojmë për teza e situata për të cilat ne nuk jemi të përgatitur, na imponojnë të shfaqim mendime për ngjarje që janë jashtë sferës sonë të interesimit, të diskutojmë për tema ideologjike, historike e kulturore që neve nuk na përkasin. Sigurisht, synimi i tyre është i qartë. Ato duan që zhvillimet tona të drejtojnë në kahjen që u intereson atyre, që zhvillimet në Shqipëri të kryen si pas recetave dhe koncepteve të tyre. Edhe situata ekonomike nuk është e mirë. Shkaqet kryesore tani më janë të njohur. Një dimër i keq i vitit kaluar, një verë me thatësirë të madhe quan në paksimin e burimeve energjetike nga hidrocentralet.